Minneapolis në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është kthyer papritur në shtetin ku po dominon një dhunë pa precedent. Në ditën e dytë radhës, janë protesta që nisën në mënyrë paqësore për vdekjen e një afrikano-amerikani nga duart e policisë, u kthyen shpejt në protesta të dhunshme. Një tjetër person të mërkurën u qellua për vdekjen nga policia. Zyra e kryebashkiakut thiri për përforcim gardën kombëtare, pasi rendi doli jashtë kontrolli. Bizneset të shumta u thyen, u dojgjën dhe u vandalizuan. Protestat kanë shpërthyer edhe në Kalifornia. Gjeshka nisi me vdekjen e 46-vjeçarit George Floyd, të cilin miqtë e thërrisnin gjigandi i butë. Pas ditën e së hënës, departamenti Minneapolis mori një telefonat nga një shitës, i cili po ankohej se dikush po përpiqej të jepte para fallco. Ky person ishte pikërisht George Floyd, i cili u arrestua nga policia dhe u vra pikërisht nga këta të fundit, pa as edhe një shkas, thjesht nga një pakujdesi.